Tekin Recepi nga Shkupi është portieri që ka shkëlqyer në gjysmë sezonin pranverorë në skuadrën e Skënderbeut në Superligën e Shqipërisë. Gardiani shqiptar me skuadrën korçare e mbyllën sezonin në pozitën e 7 me 37 pikë të grumbulluara, ndërsa janë kualifikuar në finalin e Kupës së Shqipërisë ku do të përballen me Vllaznin e Shkodrës. Në një intervistë për televizionin Shenja, Bekim Recepi flet për sezonin me Skënderbeun, Superligën shqiptare si dhe për të ardhmën e tij. Teuta e Durrësit është kampione Superligës së Shqipërisë për sezonin 2020-2021, ndërsa Vllaznia dhe Partizani përfunduan sezonin në vendin e dytë dhe të tretë. Për krah futbollistëve nga vendi jon që luajnë dhe kontribuan në suksesin e Vllaznisë dhe Partizanit për të kapur pozitat e Evropës këtë verë, kontribut të madh për Skënderbeun e Korçës për të qëndruar në mesin e më të mirave në kampionatin shqiptar edhe sezonin e ardhshëm, ka dhënë edhe portieri nga Shkupi Bekim Recepi. I huazuar nga shkëndijet e tovës të Skënderbeu, portieri talentuar Recepi ka shkëlqyer në gjysmë sezonin pranveror të skuadra korçare, të cilët suksesin më të madh këtë sezon e regjistrojnë që janë kualifikuar në finalin e Kupës së Shqipërisë. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Shenja, Recepi sqaron kalimin nga shkëndijat e Skënderbeu dhe ambientimin në skuadër. Të marë parasysh në Korçë, jam pritë shumë mirë nga njerëzit, po kisha dhe disa njerëz që njike edhe më herët, dhe adaptimi ishte shumë i lehtë me fanë. Sezonin në Korçë në fillim nuk ishte shumë i mirë, të them drejtën, në fillim, pasi që nuk kisha paraqitje, po nuk kisha në ndeshjet si status. Por të marë parasysh tani në ndeshjet e fundit kam qenë, besoj që kam dëshmu shumë dhe kam tregu shumë një pasqyre të pastër nga në cilësive dhe shumë gjërave tjera, dhe besoj që ishte shumë mirë për mu. Reagon Recepi! Recepi me Skënderbeun të dielën do të luajnë në finalin e Kupës së Shqipërisë kundër Vllaznisë me Mevlana Dilit. Tani në finalin e Kupës jemi shumë përgatitur kundër Shkodrës, besoj që edhe me trajnerin kemi bë analizë dhe më thonë maksimalisht të për ndeshjen. Besojmë që të shkojmë shumë në një ndeshje shumë të fortë dhe po ashtu besojmë se do jemi në një fitore shumë të rëndësishme në fund të sezonit. Kur e provon veten në dy kampionate, madje mund të japësh edhe një vlerësim. Gardiani Shkupian e vlerëson më lart kampionatin shqiptar në krahasim me kampionatin ton vendor. Kampionati i Shqipërisë, të drejtën, është realisht më interesant se i Maqedonisë dhe Kapore edhe nga anë mediave pak më shumë, dhe tani bëjmë pak diferencën sepse shëndia në Maqedoni është shumë dominues dhe që nuk ndodhë Bellasica ti merë pikë në Tetovë, kurse këtu është më ndryshe, që shembull kemi marrë edhe në Partizanit, Kuksit, Laçit i kemi marrë pikë, dhe më thonë që kanë qenë pretendent për titull. Recepi të shkëndia ishte shok skuadre me lartë sa Driun, ndërsa së bashku me Kosovarin mbrojnë gjyrat e të njëtës fanel edhe në Shqipëri. Të Skënderbeu, tani me lartë njemi edhe këtu bashk, kemi qenë edhe të shkëndia bashk dhe kalujem një kohë shumë të mirë, po besojmë që të dy dhe në fund dhe të angrejmë kupën. I pyetur për kampionatin ton vendor, Recepi thot se shkëndia me plot merite ka fituar titullin në Maqedoni. Vlerësimin në thonë për kampionatin e Maqedonis, them shkëndia ka qenë dominues në gjdo ndeshje, sepse ka edhe lejtarët të ka cilësi shumë më të mira në se gjitha ekipet në kampionat atje. Por dhe të drejtën tani këtu është pak më ndryshe, sepse nuk ka dominues si që është shkëndia në Maqedoni, por gjithsesi është me merita plota shkëndia kampion që ka dalë edhe më herët, që kemi qenë nga 35 pikë para 3 vite, vitin e dytë nga 15 apo 20 pikë se mbaj mend mirë, po besoj që shkëndia është shumë dominues në ligën e Maqedonisë. Pushimi të më fur, Antoni dhe Recepi që ruan të papreku portën e ti,
Me përfundimin e angazhimeve të Skënderbeu për këtë sezon, Bekim Recepi do të vendosë për të ardhmen e tij se ku do të qëndrojë në sezonin e ri. Sipas tij, nuk kanë shkaluar as mundësia për të vazhduar te Skënderbeu edhe për një sezon tjetër. Tani për të ardhmen time realisht nuk kam menduar shumë, pasi që jam koncentruar shumë tek ndeshjet e kampionatit këtu. Dhe mendoj njëherë që mbaroj kjo e gjitha dhe besoj që me Shkëndijën dhe ulemi njëherë në tavolinë, bisedojmë dhe të shofim se çka do të jetë ardhmja. Po besoj që mund edhe të qëndroj këtu te Skënderbeu. Kemi biseduar domethënë me stafin dhe me presidentin Takaj. Domethënë do ta shoh në fund se çka do të ndodhë.